Do të flasim për çështjen e korrigjimit të kufive. Debati vijon ka reagime të ndryshme lidhur me këtë çështje të hedhur ditë më parë pra nga presidenti Thaçi. Do të lidhem tani drejt për së drejti nga Kosova me zotin Dastit Pallaska, avokat, për të folur më gjerësisht. Është një nga njohësit më të mirë fakt të gjithë asaj që po diskutohet edhe lidhur me dialogun e Brukselit. Përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, si cilësoni fillimisht gjithë këto debatet lindura për çështjen e korrigjimit të kufive? Po s'parim do të them që është një papërgjegjësi e llojit të vet që në një stovi të tillë ndërkombëtare ku është razuar seriozisht rendi për të në të cilin të presidentit të Kosovës Thaçi, mirë po duhet kujtuar që kjo ide fillimisht ishte lansuar në përpjekjet e kryeministit të Shqipërisë për të zgjidhur para serbëve, të cilat filluan diku në vitin 2016, nëse kujtohet atëherë në Shqipëri u bë një debat shumë i ashpër, i cili për shkak të aftësive, domethënë ekzibicioniste të kryeministit shqiptar, domethënë ja solli atij një fitore publike, mirë paralajmërimet tona në atë kohë që ky veprim i kryeministit shqiptar është shumë i rrezikshëm, fatkeqësisht. Domethënë kjo temë është shtruar seriozisht domethënë në tryeza me rëndësi qoftë politike ndërkombëtare, por tani më edhe atë vendore. Çfarë interesi ka një kryeministër shqiptar, në këtë rast zoti Rama, për të hedhur një tezë të tillë në atë kohë, pra në vitin 2016, sikur ju thonin, takimi me liderët serb? Unë mendoj që politikanët më të rrezikshëm janë ata politikanë që janë të papërgjithshëm, që veprojnë fakt pa interes. Këtu kam fjalën për interesin shtetëror. Në atë kohë vlerësimi ishte edhe mbetet se në përpjekja e zotit Rama nuk ishte të bënte asgjë më shumë përveç se me një ushtrim për të marrë vëmendje domethënë publike për të zgjidhur një konflikt i cili nuk ekziston, sepse Shqipëria me Serbinë me sa diun nuk ka qenë asnjëherë në kohë çështje të hapur. Kosova ka çështje të hapura dhe të pazgjitura, duke përfshirë edhe një luftë e cila ka përfunduar tani e shumë vite. Kështu që do nonshalanca me cilën ai u ças kësaj teme shumë të ndihshme bëri që faktikisht të bie në kurthën e politikës serbe, e cila insiston që problemin shqiptar-serb ta diskutojë me Shqipërinë e jo me Kosovën, me cilën ka çështje të hapura. A nuk është diskutuar mjaftueshëm me Kosovën këtë periudhë kjo çështje, duke qenë që propozimi erdhi nga zoti Thaçi? Jo, normalisht tani më edhe zoti Thaçi është pyeshur në këtë debat në mënyrë pas të papërgjithshme sa edhe kryeministri i Shqipërisë. Mirë po deri më tash dialogu ka qenë për disa çështje teknike, domethënë të cilat synonin që ta relativizonin rëndësinë e njohjes formale të Kosovës nga Serbia. Është fakt që ky dialog ka ngecur, është fakt që ky dialog ka ngecur dhe Serbia dhe ndryshimi i kursit të Serbisë lidhur me dialog është shumë i qartë për arsye se për Serbinë aktualisht është krijuar një klimë e përshtatshme ndërkombëtare për të rihapur disa çështje të cilat Serbia i ka humbur vite më parë, qoftë kur është liruar Kosova, por po ashtu edhe kur është pavarësuar vendi dhe pikërisht për këtë arsye tani në Serbi ekziston një nxitim që çështja e zgjidhjes njohjes domethënë apo të statusit të Kosovës të diskutohet tani kur ekziston një rrëmuj, do të thoya, në marrëdhënien ndërkombëtare, e cila karakterizohet me përkeçimin e raporteve në Aleancën Euroatlantike, mirë po edhe me rolin gjithnjë në rritje dhe agresiv të Rusisë në marrëdhëniet ndërkombëtare. Dhe pikërisht synimi është që kjo çështje të diskutohet sa më parë, derisa ekziston kjo rrëmuj për arsye se vetëm në këtë rrëmuj Serbia mund të rivendosë këtë çështje në dobi të saj. Dhe për këtë arsye për Kosovën dhe për gjithë shqiptarët është papërgjithësi që ti nënshtron kësaj dinamike kohore që po imponohet nga Serbia,
sepse tani më e kemi vrejtur që një kohë që për Kosovën ka pak, nuk është interesi që ka qenë në Bashkinë Ndërkombëtare në vitin 1999 apo në vitin 2008 kur Kosova kori suksese që nuk do të imagjinoheshin qoftë 10 vite më parë apo qoftë tani disa vite më vonë. Duket në fakt që kjo ngutje mbështetet pjesërisht, le të themi, edhe nga përfaqësues nga Komuna e Preshevës apo Bujanovcit. Kemi pas më herët komunikim të drejtë për drejtë me ata dhe është thënë që kjo çështje e kufive zgjidhet o sot o kurrë. Kjo ide është plasu me mentalitetin e politikës ballkanase, e cila synon të portretizojë disa lider këtu në rajon si lider shumë të fortë, lider historik, që mund të arrijë marrëveshje historike. Pikërisht në këtë perceptim publik luajti edhe kryeministri shqiptar në vitin 2016 kur me megalomaninë e tij proklamoi përpjekjen e tij për të zgjidhur këtë konflikt. Tani presidenti i Kosovës është duke synuar për të arritur këtë qëllim në të njëjtën mënyrë. Unë nuk mendoj që ka ndonjë çështje në botë, e posaçërisht në Ballkan, e cila mund të zgjidhet nga personalitete të veçanta publike që kanë një forcë. Fatkeqësisht shqiptarët e Luginës së Preshevës janë cytur gabimisht, qoftë në vitin 2016 nga kryeministri shqiptar, qoftë tani nga presidenti i Kosovës, se këta politikanë kanë një farë mënyre aftësinë për të zgjidhur ndonjë problem të tyre. Këta politikanë nuk kishin as aftësinë që të japin një donacion për një maternitet cilin e premtuan edhe publikisht në ato mbledhjet e famshme të dy qeverive, lërë më të zgjidhur ndonjë problem tjetër. E dyta është që nuk ka në Kosovë, në përgjithësi Kosova ekziston brenda këtyre kufive, jo për shkak që kjo ka qenë dëshira e shqiptarëve, mirë për arsye se ndarja e Kosovës në baza etnike është e pamundur. I njëjti problem ekziston edhe në Luginën e Preshevës, ku nuk kemi territori homogjene etnike, mirë po ku çka është më me rëndësi, disa nga resurset apo infrastruktura më strategjike e Serbisë gjendet në rajone ku ka shqiptarë. Kemi fjalën për korridorin 10, ku një pjesë e konsiderueshme e shqiptarëve në Luginën e Preshevës jetojnë përtej korridorit 10, i cili nuk mund të jetë asnjëherë objekt diskutimi për t'u bashkangjitur Kosovës, për arsye se është një ndër nyjet infrastrukturore strategjike të Serbisë, cilat i japin edhe Serbisë përparësi në tërë Evropën. Kështu që këto janë thjesht debate koti, populizëm i pastër, i papërgjithshëm, mirë po fatkeqësia e këtyre veprimeve është që tani më pikërisht nga shqiptarët transmetohet mesazhi që ne nuk jemi shqiptarët e Kosovës, por po ashtu edhe shqiptarët e Shqipërisë, që ne nuk jemi të bindur në shtetin cilin po synojmë ta ndërtojmë. Domethënë që është një dëm shumë i madh jo vetëm për pozicionin e Kosovës në arenën ndërkombëtare, mirë po ashtu edhe për vetbesimin që qytetarët e Kosovës duhet ta kenë në vete, po ashtu edhe besimin që duhet ta kenë në shtetin e tyre. Është një politikë tërësisht e papërgjithshme. Pra është një kosto, po thoni, që e ka marrë vetëm Kosova në gjithë këtë proces, por si duket qëndrimi ndërkombëtar për këtë tezë? Duket që ka një qëndrim të ndarë mes Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Kemi dy, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kanë të lashët e tyre cilat po përkeqësohen dita ditës, mirë po në raport me Kosovën nuk mendoj që ekziston një çarje serioze. Pse? Se shumica këtu në Ballkan po edhe në Kosovë janë duke interpretuar në farë mënyrë mungesën e qëndrimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës lidhur me këtë temë si aprovim i heshtur i kësaj ideje. Siç e kemi që Shtetet Bashkuara të Amerikës aktualisht janë të konzumuara në debate dhe konflikte të brendshme politike, të cilat kulmuan ditën e djeshme me 2 aktakuza apo me 2 dënime shumë serioze të bashkëpunëtorit të president Trump, dhe për atë arsye nuk e luajnë rolin që ne kanë luajtur në Kosovë apo në rajon me shumë vite dhe të cilin jemi mësuar ta presim nga ta mirë, por kjo në asnjë mënyrë nuk nënkupton se Shtetet Bashkuara të Amerikës do të hudhin poshtë gjithë atë investim që kanë bërë në shlirimin dhe pastaj pavarësimin e vendit për të facilituar ekzibicione politike të cilat nuk kanë zgjidhje të qëndrueshme, sepse edhe po ta realizonin këtë ide sot, vetëm për qëllim të argumentit, do të shenim se nuk do ta zgjidhte as edhe një problem të vetëm
i cili pretendohet të zgjidhet. Do shumica e serbëve në Kosovë jetojnë në jug të lumit Ibër, shumica e objekteve të kultit ortodoks gjinen po ashtu në këtë pjesë, do mund të zhvendosit popullatës nuk mund të kemi, sepse nuk jemi as në gjendje lufte, as nuk jemi në shekullit e mëparshëm kur kanë ekzistuar mundësi, kapacitetet, po dhe diktatorë që kanë kryer zhvendosit popullatës. Kështu që është thjesht një jo zgjidhje, edhe për atë arsye duhet të ndalohet sa më vonë. Po çfarë do të sillte nëse kjo tezë bëhet edhe më konkrete? Duhet ta kemi parasysh edhe këtë në fakt se po zgjatet si çështje dhe duket që po konkretizohet. Çfarë do të sillte veçanërisht për luginën e Preshevës? Asgjë. Spori nuk besoj që kjo temë do të shkojë më tutje. Kancelare Merkel e bëri të qartë domethënë në qendrimin e saj dhe të Bashkimit Evropian kundër kësaj ideje, po ashtu kjo ide në Kosovë ka osur në një refuzim total të gjithë spektrit politik e po ashtu dhe çka është më e rëndësishme të shoqërisë civile dhe qytetarë të thjeshtë për luginën e Preshevës. Çështja e luginës së Preshevës e shqiptarëve që jetojnë në luginën e Preshevës është çështje e drejta e lirive të njeriut, të cilat e cila do të zgjidhet pikërisht brenda atij prizmi në rrugtimin e Serbisë drejt Bashkimit Evropian. Edhe shqiptarët shpresoj sepse dëshirojmë që gjithë shqiptarët të jetojnë brenda kufive të tyre, domthonë historik e natyror siç quhen nga personat, dhe kjo do të ndodhë gjithsesi kur të bashkohemi Evropës pa kufi. Atëherë kërkush nuk do të na ndalej që të bashkëpunojmë dhe të jetojmë së bashku. Pavarësisht në cilin shtet formalisht jemi duke jetuar. Po, në këtë fazë ku jemi, si e cilësoni jemi ndalur pak në fakt, por si e cilësoni qëndrimin aktual të shtetit shqiptar lidhur me këtë çështje? Çfarë roli ka tashmë? Thatë që teza është hedhur nga zoti Rama më herët në 2016. Por çfarë roli ka tashmë shteti shqiptar, të paktën në çuarin përpara apo në stepjen e kësaj situate? Po shteti shqiptar nuk dëshiroj ta përzi domthonë qeverinë aktuale me shtetin shqiptar. Mendoj se qeveria shqiptare vazhdon të jetë e papërgjithshme, është pa qëndrim lidhur me këtë temë që sa është hapur ky debat. Kjo e konfirmon edhe më shumë atë që tham më parë, që është që ideja është plasuar nga ata, në fakt është lehtësuar edhe nëpërmjet aleatëve të kësaj qeverie në qendrat e vendosjes posaçërisht të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe domethënë nuk ka rol sepse raportet Kosovë-Serbi, domethënë kryeministri shqiptar vetëm sa i ka përkeçuar, sepse ka vendosur mbi Kosovën edhe barën e politikës serbe, duke e bërë Kosovën nga subjekt i dialogut në objekt të dialogut. Domethënë kjo ka qenë kritika kryesore që ja kemi bërë kryeministit vitin 2016, e cila po shihet që është materializuar 2 vite më vonë, sepse Kosova është subjekti i së drejtës ndërkombëtare, në raport me Serbinë është subjekti i dialogut, ndërsa kryeministri shqiptar me paraqitjet e tij publike në Beograd, mirë po edhe më vonë, domthonë ka bërë që me përpjekjen që ai ta merr përsipër zgjidhjen e çështjes shqiptare serbe, ka bërë Kosovën thjesht një objekt diskutimi, ku do diskutohet çfarë për ndarje, korrigjim kufish e kështu me radhë. Ka teza që hidhen vazhdimisht, si kundër rreth 3 ditë më parë, në një nga televizionet serbe u publikua harta e Serbisë së Madhe, disa hapa mbrapa apo jo, sa e rrezikshme është kjo? Që këtu në Ballkan gjithë akuzojnë se dëshirojnë të krijojnë diçka të madhe, që është ndoshta indikacioni më i mirë se nuk kanë arritur të krijojnë as diçka normale. Unë nuk besoj në shtete etnike, në fakt nuk besoj që shtete etnike garantojnë shtet mirëfillt apo mirëqenie qytetare, që Shqipëria mund të jetë një ndër shembujt më të mirë në këtë drejtim, është pak a shumë e pastër etnikisht sa mund të jetë mundur brenda Ballkanit, mirë po prapse ballafaqohet me sfida serioze në vendosjen e sundimit të ligjit apo garantimin e mirëqenies së qytetarëve. Kështu që mendoj që ka kaluar koha e shteteve etnike dhe koha është që fokusi i shtetit të jetë qytetari, dhe drejta dhe lirit edhe atij qytetari.
Dhe nëse kjo bëhet, me të vërtetë se askush nuk do të diskutoj për nevojën e një shteti etnik apo sigurisë që ofron një shtet etnik, sepse që edhe në Kosovë, më të vite pas çlirimit, keqbërësit kryesor gjatë kësaj periudhe kanë qenë shqiptarë. E trisht kjo. Pushtetmbajtësit që kanë abuzuar me vendin, me gjitha vlerat, po aq brutalisht sa edhe pjesëtarët e një kombi tjetër me cilin kemi qenë luftë më parë. Kush e zgjidh këtë çështje? Shtatori pritet të ketë zhvillime në këtë kuadër apo jo? Nuk do të zgjidhet. Unë mendoj që Kosova në dialogun me Serbinë duhet ta ketë vetëm një kërkesë. Nëse Serbia është e gatshme për të diskutuar për tema të rëndësishme, Kosova duhet ta diskutojë njohjen formale. Dhe ta kërkojë njohjen formale. Nëse Serbia ka kushte për njohje formale, mund t'i dëgjojmë kushtet, nuk do të thotë që do t'i pranojmë. Mirë po, nuk duhet të ekzistojë asnjë dilemë se Kosova është duke diskutuar si subjekt i së drejtës ndërkombëtare, përkatësisht si shtet, dhe për njohjen e vet nga një shtet me cilin kanë qenë në luftë. Çështja e korrigjimit kufive, ndarjes Kosovës nuk mendoj që do të materializohet. Ata avanturierë që kanë filluar këtë betejë kanë pasur që rezistenca është shumë e fortë dhe është e patekalueshme. Nëse provojnë ta vazhdojnë këtë ide më tutje, do të hasin një rezistencë edhe më të fortë, edhe politike, edhe mediale, po edhe me gjitha instrumente tjera ligjore që janë në dispozicion. Po çështja e asociacionit komunave serbe, mund të quhet kjo një tjetër ngërç në gjithë procesin? Çështja e asociacionit është e zgjidhur. Çështja e asociacionit është e zgjidhur. Është zgjidhur, unë kam qenë vite më parë si ekspert i gjykatës kushtetuese, kur është vendosur kjo çështje nga gjykata kushtetuese. Serbia ka pranuar shprehjesht në marrëveshjen e vitit 2013 që përmbajtja e statutit të asociacionit do t'i nënshtrohet vendimit përfundimtar të gjykatës kushtetuese. Për shkak të thonave të atëhershme, çështja në gjykatë kushtetuese u dërgua më herët se sa që ishte menduar dhe gjykata kushtetuese dha një aktgjykim, domethënë të detajuar lidhur me pikat e statutit të cilat nuk ishin në përputhje me kushtetutën. Rrjedhimisht, domethënë nuk do të ketë befasi kurdo që statuti i ri të shkojnë në gjykatë kushtetuese për aprovimin përfundimtar. Nëse serbët insistojnë të përfshin dispozita jo kushtetuese në këtë statut, gjykata kushtetuese thjesht do t'i anulojë ato dhe do të kalojë vetëm pjesën e statutit që është në pajtim me kushtetutën. Për këtë arsye unë nuk e kuptoj gjithë këtë konfuzion se kur do ta dërgojë draftin e statutit. Nuk ka rëndësi pra, edhe nëse dërgohet drejt Bashkimit Evropian dhe jo direkt në Kosovë. Nuk ka, ja pse, sepse drafti nuk prodhon asnjë efekt as juridik, as politik, as tjetër. Do të shkojnë në gjykatë kushtetuese, do të filtrohet ashtu si gjykata kushtetuese ka paralajmëruar. Dhe vetëm ato pjesë që janë pajtim me kushtetutën do të hinë në fuqi. Nuk ka rëndësi as kush e ka dërguar, as si ka qenë në formën kur është dërguar. Ka rëndësi vetëm si do të jetë në formën kur gjykata kushtetuese merr vendimin përfundimtar lidhur me këtë draft statut. Kështu që është thjesht një vënim i paarsyeshëm dhe domethënë humbje kohë në çështje totalisht pa rëndësishme, domethënë se kush do ta dërgojë apo çfarë përmbajtje do të ketë momentin kur do të dërgohet gjykatës. E qartë. Po, avokati ju falenderoj për këtë komunikim të drejt për drejt, kënaqësi. I falenderoj edhe ju, kënaqësia është e ime. Mirë, ishte kjo gjithçka e diskutuar drejt për së drejti nga Kosova lidhur me çështjen e korrigjimit të kufive, tezën që vijon të prodhoj debat, por edhe më gjerë se sa